Me dhjetra banor të fshatit Orman dhe Rembes të Maliqit kanë dalë në protest këtë të martë, pasi prej vitesh vuajnë mungesën e furnizimit me ujë të pishëm. Në nthirjen dua muj banorët blokuan rrugën kryesore të fshatit Rembec, duke ndaluar edhe qarkullimin e automjeteve. Ata kërkojnë zgjidhje të menjëhershme të kësaj problematike, pasi situata në të cilën ata ndodhen ku dhe ai pak ujë që vjen për disa minuta në ditë është i ndotur, po i detyron të përshkallëzojnë protestat edhe në ditët në vijim. Ne duam ujë, se nuk kemi ujë. Ka 20 vjet që pimë vetëm ujë të pistë. Po edhe ai ujë që vjen, vjen një herë në javë. I tërë fshati ka marrin bidona, shkojnë Libonik, shkojnë në plasë, nuk u din nga të vetë mbushin ujë. Prandaj i kërkojmë qeverisë, i kërkojmë bashkisë të gjejë mënyrat të mundshme që të na sjellë ujë. Në qoftë se nuk e marrin për bazë fjalën tonë, neve do vazhdojmë të bllokojmë shkollën, do bllokojmë shkollat, do dalim në rrugën nacionale atje, që nuk do lejojmë asgjë. Unë jam 65 vjet, nuk e di që t'ja bëj një bram të vi ujë në shtëpi. Realisht Rëmbesi ka ujë, po linja e ekzistuese është që në 1969 edhe tubacioni është i gjithë i eternit me mbetje kanceroze. Greva do vazhdoj, sot, nesër, pas nesër. Ekstremi me i madh më kanë dhënë informacion që nuk do dërgojnë fëmijët në shkollë. Në lidhje me këtë ka reaguar edhe kryetari i bashkisë së Maliqit Gëzim Topçiu. Ai ka deklaruar se bashkia është në dieni të këtij problemi dhe mbështet ankesat e qytetarëve, por investimi është shumë i kushtueshëm dhe duhet ndërhyrje nga qeveria pasi vetë fondet e bashkisë nuk janë të mjaftueshme. Shqetësimi është i drejtë, është me vend, unë jam me banorët. E ne në këtë situatë kemi gati një vit që punojmë për një projekt rajonal në zonën administrative të Pojanit. Besojmë se ajo do të financohet shumë shpejt dhe ndoshta ne do ta kërkojmë me forcë që ky problem të zgjidhet së një orë më parë. Pa linja kryesore që furnizon Rëmbecin ende është me tubë interniti që nga ana higjienike, por jo vetëm kjo, shëndetësore nuk lejohet. Endaj situata nuk është kaq e thjeshtë. Investim rreth 200 milion lekë të reja, të cilat duhet i investoj qeveria, pasi ne nuk kemi mundësi me fondet tona për ta përballuar. Mungesën e ujit të pishëm e vuajnë rreth 5000 banorë të fshatrave Orman dhe Rembec.